kryesisht Liridon, Liridon, mirë më ngjat. Si veç po kishim vesh gonxha me ngjyrëzisë, që edhe ne iPhone të zi. Ma bo, dikur që një dhurat. Kishme qenë shumë mira, që një dhurat, wow. Gonxha sot e kemi në sil, serin më të mirë të iPhone-it. iPhone 14 Pro Max-in. iPhone-i kur I qetë seri të veta, Gonxha I qetë zakonisht në 4 seri, edhe fillon do më thonë prej për shembull te 14 që është seria 14, 14 plusi, 14 proja, edhe I fundit, edhe ose kisha më thonë versioni më I mirë I kësaj serie është 14 Pro Max. Një I sikur çështë kishim gonxhet e Samsungu, për shembull serinë për që ja nisë do më thonë serinë S e ka më të mirën, mirë po serinë më të mirë prej serisë S e ka ultrën. E kjo është ultra e Samsungut jo, po Pro Max I iPhone-et. Do të thotë këto janë të një kategorie? Të një kategorie. Letëse, normalisht. Faktikisht, I vetëmi, unë mendoj, që është I vetëmi konkurent kryesor, do më thonë, I një një tjetërit. Po thomë, as iPhone-et që është konkurent I kryesor I Samsungut, as Samsungu I iPhone-et. Që ku hajron, kështu nalë? Po. Po pëshon kështu. Për përdërus, do më thonë, nëse janë dy telefona premium që I dalojnë përdërus, janë këta dy telefona. Faktikisht, do më pej serisë iPhone-ave është 14 Pro Max-i. Faktikisht, Gonxha, 14 Pro Max-i është shumë I ngjashëm me 14 Pro-n. Kështu që 14 Pro-ja faktikisht është më I lehtë në dorë, është edhe më I përshtatshëm në dorë, për arsye se vjen me 6.1 inç ekran, ndërsa ky është me 6.7 inç ekran. Mirë, po nëse dojmë tamam vede më pa dhe nëse dojmë, domethënë fotografitë kur ta bëjmë me këshir preview, me këshir video tona ose me këshir surfing për shembull në internet, mi pa sa më të mëdha, më të qarta, patjetër që është 14 Pro Max. E kanë dizajnuesit e Apple-it, gjithashtu e kanë para pa që edhe nëse Gonxha të sajme që mas shumë të më përqenë në Apple, dhe më thonë, një feature që kisha mujtë me vequ është shpejtësia e face recognition, dhe më thonë, e detektimit fëtyrës, dhe më thonë, e qelë në qindrat për sekundit, që kisha mujtë me thonë që Samsungu, dhe më thonë, nësatë që e ka super të mirë, po kjo e ka që të feature më të mirë. Dhe më thonë, që kam më impresionon, kështu të aman është si të kapë ndorë, në qëfar do kondit që ka fëtyrën me njerë hapët. Kjo është në vërtet fantastike. Gonxha, do më thonë, isha duke full për premium telefonin e Samsungut, I më falë të iPhone-et, po. Do më thonë, 14 Pro Max-i, pa dyshim, do më thonë, është pej serive më të mira të iPhone-et. Thamë, ekranin 6.7 inqa ekran, që ka dalim, thamë, prej pros normal, prej pros 14-shit, është gjatësia ekranit. Në moment që e ka për shumë gjatësin e ekranit Gonxha, ky ekran është me Super Retina XDR OLED 120Hz a janë të dytë, mirë po dalën në rezolucion. Për shumë, kur të shë ekranit ma I madhë, do më thonë ka me lujtë rezolucionit, të cilin ky Pro Max e ka 1200 OLED me 2796 piksela, është super ekran. Mrapa, faktikisht, jemi të I pa testet që kam bo modeve të videove, ka super mode për gjirim të super klipeve të ndryshme, dhe më thonë, stabilizimin që ka, dhe më thonë, nëse jemi në levizje, action video mode, ose për shembull sports mode, ku, dhe më thonë, është capable, është tepër, I aftë me gjiru, do më thonë, edhe skena super të levishme, mirë po gjithmonë duke I stabilizu në maksimum vidin. Do më thonë, edhe nëse jemi në vrapim, edhe nëse jemi në super levizje, edhe nëse jemi në super aksion, me këtë iPhone Pro Max kapim super, super pamje. Duket Liridon, një ditë kemi vendosë që kamerman vetë Klanit, një blinga një iPhone ose smartphone.
çfarë do të qoftë ndërsa edhe Samsung me realizu vedo. Se atë shumë është uesë teknologjia, së në mos atë shumë jam të dojlë dhe gjdojrë me atë përsosë në këto smartphone-et sa mundë me realizu këto edhe. Gjeri është gonxhe, faktikisht qa mundë është me po me... me këtë, për shembull, me këtë 14 Pro Max, ose me S23-in Ultra, pa kur farë të lashe, e ofron cilësin edhe kualitetin e kam, për kamerat të rejnit, do në më svolin po edhe një cilësi edhe super më të mirë, tu e pas parasyshe është ma i përdorshëm, është ma i letë më përdorshë se sa një kamerë e madhe, edhe kanë super lensa, kanë super stabilizim të fotografisë gonxhe, edhe kanë super stabilizim të ndriçimit. Se qëta do më thonë, pjarritin blendën, pjarritin fokusin, qëta është edhe në për vende ku ka tepër errësirë, jenë gjendje me kapë super, super pami. Duhon nuk është heq lark mendjes, që nëse do më thonë, këta i kanë stabilizirat e vetë, po edhe ne, nëse blejmë për shembull, edhe ne stabilizer për gjerim, për kameraman, pa kur farë të lashe, mund me të halë në teren, edhe me kry, me marë pamet matë mira, edhe me marë zanën matë mirë. Se faktikisht edhe për pajisje mobile, ka pajisje që marën zanën distancë, dhe më thonë ka wireless mikrofona, që kyshën këtu për shumë dhe kyshën të pala tjetër, edhe e marën zanën real time. Kështu që ka plot agjensi që kanë bo dhe filmat të shkurtër dhe filmat të metrazhit të mesëm që kanë gjiru. Nëse të ka bëjë Lady Gaga, ka gjiru klipin. Një klip me po, me iPhone. 12 se me 13. Me 13. Me njëri prej tyre. Po, e tash me 14, do të thonë edhe më shumë mund me bëj jo klipe, po ça dush. Ti përmendim më shpejt gonxhe cilësitë që i ka, do të upgrade-in kryesor që Apple e këtë herë ka bën iPhone, është kalimi i kamerës prej 12 megapikselit në 48 megapiksel kamerën kryesore. Se faktikisht Apple gjithmonë ndoshta me megapiksel ka qenë mbrapa, po ideja e fotografisë edhe ideja e videos do nuk mvaret krejt te megapikselshi. Do është një prej elementeve kyçe, se normal që nuk është një si një kamerë 200 megapiksel si një kamerë 48 megapiksel, mirë po cilësinë që e ofron Apple fal softwareit edhe fal inteligjencës artificiale e bën që ky iPhone me nxjerr super kualitet, super foto, ashtu edhe për video. 48 megapiksel kamerën kryesore, 12 megapiksel e ka kamerën tjetër për mbrapa, faktikisht ky është i pajisën me 3 kamera mbrapa, edhe 12 megapiksel e ka ultrawide. Do të thonë edhe telefoton edhe ultrawide-in e ka 2K12 edhe 1K48 e ka kamerën kryesore. Edhe kamerën e selfie-t gonxhës diabone fotografi, prapë ka 12 megapiksel, mirë po çka iPhone-i ende do nuk më bën një one step away, do të thonë mu me kalu po një avancim tjetër, ose ende nuk e kalu për shembull në rezolucion 8K. Përderisa kompetitorët e tij, për shembull Samsung në këtë rast përmend S23 Ultra veç moti e ka kry këtë sen, në 8K Apple ende nuk e ka lu halo edhe shpresojmë që në 15 Pro në dhe Pro Max i nashëm keme pas rezolucion në 8K se 8K është super rezolucion me super kualitet. Qa e dalon këto për shumë për i pros edhe një karakteristikë super veçant është bateria. E mon. Ku, po, baterin, këtë më thonë e ka 4300 mAh, ndërsa proje e ka, mos gabosha, 3200 mAh, mirë po, baterin e mon gonxhe gjatë. Për shumë, na e kem hek për i rrimës këto para 2 ore, edhe endë është 100% bateria. Që i bjen jo veç kjo, po 3 ditë për mon baterin, do më thonë po, në përdërim normal, edhe në përdërim të shpesht, ose në përdërim do më thonë non-stop, baterin 2 ditë me majtë një smartphone me të karakteristika është pa fjallë. Do më thonë, pjesa ma impresionuese për mendimin tem është bateria me një smartphone të lojtë të tilë, se ka telefona që e majnë baterin, po që nuk kanë performancat, mirë po të kjo, me këto performancat, këtë bateri është really fantastic. Sa lek? 1500 euro, qëmimi zyrtarë të na, në Amerikë 1200 euro, 1100, 1200 dolar për foli. iPhone-i qëmimin e ka pak më të lartë, po është super kualitet. A u kry? Po u kry, veç
Ti përmendim sim kartelat veç për 30 sekonda sa është shumë e rëndësishme. Në Amerikë për shembull vjen me, vetëm me eSIM, mos harrojmë kush blen në Amerikë telefona, si kanë kujdes se nuk ka eSIM. Për tregun internacional është ka eSIM edhe sim kartel, domethënë normale, ndërsa gjithmonë në tregun kinez I kanë dy kartela gonçe, domethënë I kanë dy sim kartela. Kështu që ka iPhone me dy kartela, ajo është për tregun kinez, nuk janë kinez, janë iPhone original, po varet prej tregjeve të tilla. Liridon, faleminderit shumë. Faleminderit shumë gonçe. Po kalojmë më një herë tek intervista, syt shtohet dhe kolegu jonë Nisi.